Kryeministri Oliver Spasovski ka bërë thirrje për vetëdhi dhe pjekuri nga ana e politikanëve dhe liderëve partiak gjatë marrjes së vendimit për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare. Ai ka thënë sot se prioritet duhet të jetë shëndeti i qytetarëve dhe zgjedhjet duhet të mbahen kur kushtet shëndetësore të lejojnë një gjë të tillë dhe vendimi të jetë po ashtu në përputhje me kushtetutën dhe dispozitat ligjore në fuqi. Unë pres që të gjithë të jenë mjaftueshëm të vetëdijshëm, të pjekur politikisht dhe të kuptojnë se këto zgjedhje parlamentare duhet të mbahen në momentin kur është kjo e mundur dhe në bazë të kushtetutës dhe ligjeve dhe në bazë të gjendjes me krizën shëndetësore. Nga VMRO dhe PMN nuk kanë dhënë datë re ose periudhë konkrete se kur mund të mbahen zgjedhjet, por kanë thënë se vendimi duhet të merret me konsenzus nga të gjitha partitë politike. Normale është që me konsensus të caktohet data për zgjedhje, sepse edhe me konsensus gjithësisht një zëri ushtyn zgjedhjet. Nuk do të duaj që tani të plotësojmë të shira të dikujt, të politikanëve të dëshpruar të cilët janë para fundit të karierës së tyre politike, siç është Zoran Zaev. Ditëve të fundit, LSDM propozoi 5 korrikun si datë mundshme për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare, ndërsa e njëjta ishte pranuar edhe nga BDI.